Alhamdulillahi Rabbil Alamin, as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndra Lazar, vazhdojmë me ligjëratën e radhës. Ligjëratën e fundit kemi folë për një prej sprova më të rënda në periudhën e Mekës për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e që ishte bojkoti i fisit Banu Hashim dhe fisit Banu Muttalib, që ishin të afërmit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pam në atë ligjërat se Kurejshet pasi që kishin dështu me tallje, përqeshje, tortura, që kishin bë sahabëve, mi po dështun, ta shkun dhe vendosën ta izolojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta izolojnë familjen e tij, duke bojkotuar ato në aspektin ekonomik, po gjithashtu me bojkot shoqëror, po edhe bojkot familjar, duke shkruajt një dokument pa drejt, dokument zullumit, në cilin dokument e kanë varë në qabe, dhe i cili dokument ka qëndru në brendin e qabës 3 vite, pra 3 vite, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me familjen e tij, kanë jetu vite të uris, vite të vujtjes, vite të varfënisë, po ama nuk e kanë dorëzu. Domethënë nuk janë dorëzu dhe nuk janë lëkun nga parimet që i kanë pas deri në fund. Bojkoti përfundoi o vëllezër. Dokumenti u prish ama pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët dolën nga ky bojkot dhe ky izolim më të fortë, me lidhje më të afërt me Allahun subhanahu wa taala, më të përgatitur për etapat e ardhshme të davetit që i kanë prit ata. Po vëllezër, bojkoti përfundoi. Mi po nuk përfunduan vujtjet dhe sprovat për pejgamberin alayhi salatu wassalam, përkundrazi ata u shpërsuan edhe më shumë. Dhe pas këtij bojkotit pasoi viti më i rëndë për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Mi po për këtë do të flasim inshallah në gjëratën tjetër, ndërsa sot do të ndalemi për disa dobi dhe mësime që i nxjerrim nga bojkoti i mushrikëve ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve. E para për këtyre dobive vëllezër është se vërteta ose haku sprovohet vazhdimisht. Allah donjëherë vonon lehtësimin për të arritur shpërblimin. E vonon Allah azza wa jalla lehtësimin për të arritur shpërblimin, andaj bojkoti nuk u prish ditën e parë, as javën e parë, as muajin, as vitin e parë bile, po pas 3 viteve. Për çfarë arsye? Zgjati kjo sprovë 3 vjet, për arsye se Allah azza wa jalla është el-Hakim, është Allah subhanahu wa taala i urti. Dhe Allah subhanahu wa taala ka ditë që ka nevojë për kohë muslimani që të dalën shesh kush është durimtar, kush është ai i cili është i palëkundur në parimet e tija, kush është ai i cili gjatë tyre 3 viteve do të ngritet drejgje nalt e manalt. Gjatë tyre 3 viteve sprova po, mirë po, Allah subhanahu wa ta'ala e mundsoi që këto 3 vite të jenë ata të cilët sahabët që do të shkruhen në histori dhe nuk do të harrohen deri në kiamet. Andaj Allah subhanahu wa ta'ala tha në Kur'an: "Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin." A menoni që keni me hinë xhennet jo, pa Allahu kush është për juve ai i cili ka me luftu dhe ka me kanë durimtar. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është interesant dhe si ka thonë një sahabiut Ibn Abbasit radhiyallahu anhu një hadith, po dhe transmetuesi është shumë interesant. Hadithi është: "Wa alam anna an-nasra ma'a as-sabr." Dio Ibn Abbas se fitoria vjen pas sabrit, pas durimit. Dhe se pas brengave dhe vështirësive vjen lehtësimi. Wa ma'al usri wal usru wa anna ma'al usri yusra. Mi po transmetuesi hadithit është Ibn Abbasi, i cili është turxhumanul Kur'an, që është shpjeguesi ose sqaruesi i Kur'anit, dhe i cili është kolos prej kolosëve të këtij ummetit. Ibn Abbasi kur ka lindë vëllezër? Ka lindë bashkë në periudhën kur janë bojkotuar familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thonë në këtë ngushti dhe në këtë sprovë të egër dhe të ashpër, po lind dikush që më pas do të bëhet turxhumanul Kur'an, një dritë e madhe, qoftë për Kur'anin ose për diçka tjetër. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dhe ai është ai i cili e kanë transmetuar këtë hadith. Andaj vëllezër,
Allah subhanahu wa taala kur i shlon sprovat varësisht misionit që e ka njeri. Në këtë rast që jemi duke folur për bojkotin e mushrikëve, nuk është fjala për dikant i cili është një tregtar i thjeshtë ose një musliman i thjeshtë ose një fis i thjeshtë. Por ne jemi duke folur për atë i cili është bartës i shpalljes fundit, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj për arsye se është pejgamberi i Allahut dhe është njeriu më i mirë që ka shkel në fytyrën e tokës, edhe sprova është bërë shumë më e rëndë, sepse sprova vjen sipas imanit. Që tha dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashaddu an-nasi balan al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Ta sprovat ose sprova më të rënda janë për pejgamberët dhe ata që janë sikurse pejgamberët, yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, ka mos provu njeriu varësisht dinit të tij dhe imanit të tij. Sepse imani ka vëllezër nevojë për sprova, sikurse ka nevojë edhe altani për zjarrin. Domethënë altani, zjarri altanin nuk e prish, po e pastron. Ashtu edhe sprova besimtarin e pastron. Atë në këtë periudhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është interesant vëllezër se i ka mësuar sahabët që me duru, i ka mësuar sahabët që mos përballen me armik, i ka mësuar sahabët që ta kontrollojnë veten, i ka mësuar sahabët mos bëhen shkak, domethënë me shkaktu ndonjë përplasje të parakoshme. E këto ngjarje, në veçantë kjo e fundit, janë tregues madhështor se çfarë brezi ka bë tërbije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një brez sahabëve, në mesin e tyre ka qenë Abu Bekri, Omeri radhiyallahu anhu, Hamza, Uthmani radhiyallahu anhu. Jo një ditë vëllezër që janë detyruar me bë sahabë, jo një ngjarje. Po ngjarje, vite. Në veçantë i bojkotin tash po e shohin, po e përjetojnë, po i dëgjojnë, domethënë piskamat e fëmijëve dhe nuk reagojnë. Pse nuk reagojnë? Pse janë kanë frikë sak? Nuk kanë reaguar sepse kështu i ka urdhëruar pejgamberi alayhi salatu wasallam. Mu bë tërbije. Jemi detyruar në sprova me sabër, sepse ende nuk jemi urdhëruar për me reaguar ata ashtu edhe sahabët kanë vepruar. Gjatë tyre viteve vëllezër, domethënë të bojkotit nuk ka qenë veç sprovë, por ka qenë edhe edukim, sikur se u përmend. Ande sahabët përveç kësaj disipline që e ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasallam, e kanë mësuar edhe çish me duru ndaj uris. E kanë mësuar çish me duru ndaj frikës, çish me kanë më të qëndrueshëm në hak, në parime, çish me kanë më të palukonshëm edhe mos me shpërthy në zemrim. Edhe kjo ka treguar madhështinë e këtyre burrave të mëdhenj vëllezër që kanë bërë çmos vetëm për shka me rujt dinin Allahut, me rujt akiden e tyre dhe me mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj sprovat e mëdha edhe nxjerrin pastaj edhe njerëz të mëdhenj. E dyta prej dobive vëllezër, ose bojkoti nuk e ndali islamin. Po ishte i vështirë, ishte i gjatë, ishte i mundimshëm, ama islamin edhe muslimanët nuk i nali. Ata menun mushrikët që me këtë bojkot kena me i shti njerëzit me uria, pastaj me lëshu parimet, ose kena me izolu ato, ama uria nuk e nali shpalljen, izolimi nuk e nali davetin, fleta ose dokumenti që i kishin shkrujt dhe nënshkrujt ata nuk e nali edhe nuk e ndryshoj kaderin Allahut subhanahu wa ta'ala. Allah tha wallahu galibun ala amri. Allah është nga ndihmëtar për punët e veta, çështjet e veta. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Ama shumica e njerëzve nuk e dinë këtë. Nuk e dinë që Allah subhanahu wa ta'ala kur ka caktuar diçka me bë, ka me bë dhe nuk ka kush që ndalon atë. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Ç'ki bojkot vëllazër u kthi kushtimisht thonë reklam për davetin, edhe pse nuk u nis për këtë. Domethënë nuk u nis për me e shtu ma shumë edhe me forcu davetin, u nis për me ndalu davetin, me bojkotu, me izolu davetin. A në realitet shërbej si reklam për davetin. Pse? Po tash arabët, në veçanti sezonin e haxhit, po e dëgjojnë që një familje është bojkotu, është izolu një vjet, po 2-3 vite, për çka? Për fejnë që e kanë përqafu, që e kanë, për disa parime që i kanë, urije madhe, etje madhe, izolimi madhe, vujtje madhe, jo veç ato, për dhe fëmijët kanë vujt, ama këto parimet nuk po i lëshojnë. Që këtë fej nuk po largohen nga kjo fej. Çfarë feje është kjo? Çfarë feje është kjo që nuk po e braktisin në momentet më të vështira? Tash kjo po bëhet si davet për arabët, veçanti thamë kohën e haxhit. Gjithashtu, po shtohet edhe zemrimi i arabëve ndaj kurajshëve.
Ku jeni ju që ata që i thoshin ne jena të afërmit të Allahut, kushit të Allahut, për arsye se ishin afër Çabës dhe kujdestar të Çabës. Ju ishi ata të cilët jeni kujdestar të haxhilerëve, jeni njerëzit që jeni frinj dhe jeni shit vazhdimisht si bujar. Çështu ja bani ju familjes juve. Nëse ju familjarëve tuaj bani kështu, po tjerëve u shtu më shumë edhe dëmshuria ndaj pejgamberit alayhis salatu wasalam, e arabëve ndaj pejgamberit alayhis salatu dhe muslimanëve tjerë. Andaj që kjo si bojkot po ishte i vështirë për muslimanat, ama kishte edhe disa benefite tjera ose dobi tjera. Për arsye se vëllezër, vazhdimisht kjo ka qenë edhe në kohën e Kurajshëve, po edhe vazhdimisht edhe në kohën e Sudit, që Islami luftohet atëherë kur forcohet. Domethënë sulmet materane janë atëherë kur është duke u shtu Islami ose është duke u forcu Islami. Kurajshët kur bojkotuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, fillim të thirrjes apo vitin e 7 të pejgamberllëkut. Vitin e 7 pejgamberllëkut, apo kur e bojkotuan pejgamberin alayhis salatu wasallam e izoluan, atëherë kur ishte Islami i dobët, kushtimisht thon, hapat e para, apo pastaj kur zunë më forcu, kur zunë me hina për zemrat e njerëzve, kur zunë më pjesë e muslimanëve me kanë edhe Omeri dhe Hamza radiallahu anhuma, që ata kur u forcu. Për arsye se ata si armiq të Islamit edhe muslimanëve, ata e sulmojnë atë i cili është i gjallë dhe jeton, nuk e sulmojnë atë i cili është i vdektë. Andaj sa më shumë që sulmohet Islami, kjo tregon që është gjallë dhe është duke jetu dhe është mesin e njerëzve. Andaj edhe sot, kur sulmohen muslimanët ose Islami, dhe kjo në veçantë tash ditëve të fundit jemi duke vërejt, kur janë shtu namazlit apo në për xhamia, kur po shfaqen simbolet e Islamit, kur po shtohen motrat me hijab, apo çdo herë që ka lëvizje të mirë për Islamit, për parimtare, ato më shumë edhe e gërsohen islamofobë, ama fundi i tyre ka më kanë sikur se fundi i mushrikëve dhe kurreshëve, domethënë gatimtar kanë më kanë muslimanët, ata të cilët domethënë janë me Allahun subhanahu wa taala dhe me dinin e Allahut. Andaj atyra dhe të ngjashmeve i themi sikur se ka thënë Allahu në Kur'an, kul mutu bi gaidhikum. Thuaj pejgamber, vdisni me mllëfin e juve. Vdisni me mllëfin e juve. Mutu bi gaidhikum. Allah ka më plotësuar veten e tij, dinin e tij. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Ato doin me shkim. Ama Allah ka më plotësuar dinin e tij subhanahu wa taala walau kariha al-kafirun. Edhe nëse kat nuk e dojnë ose nuk e pëlqejnë jo besimtarët. Kur flasim për armiqësinë vëllezër, ndoshta ja vlen më ndal te rasti e Ebu Lehebit prap. Edhe pse si shpesh po ndalemi, po në veç atij këtu. Sepse është një rast i çuditshëm i armiqësisë, edhe jo rastësisht pse ka mbetë Ebu Lehebi dhe emri i tij që për së keqe. Pse nuk është përmend për shembull Ebu Xeheli në Kur'an, me mbet emri i tij. Edhe pse ai armik i Allahut, edhe ai armik i dinit. Bel edhe ai është jo është për shumë. A më ka me të bet jada Abi Lahabin wa tab. Pse? Kur kanë ardhur Kurajshët ose karavanët e tregtisë në Mekë, gjatë kësaj periudhe të bojkotit, izolimit, muslimanët nuk janë kanë të lejuar për arsye të këtij bojkoti ose këtij dokumenti, kësaj letre ose marrëveshje, nuk janë kanë të lejuar me bën shitje dhe blerje, apo. Dhe i kanë shfryzuar rastet piktimeve të jashtme me bler diçka dhe me shku me ja çu familjarëve ose me veç atij fëmijëve. Po kur kanë ardhur tregtarët dhe i ka vërejtë Ebu Lehebi se janë duke u afruar muslimanëve, i ka thonë: "Ja ma'sharat tujar, o ju tregtar. Qalu ala ashabi Muhammedin hatta la yudriku ma'akum shay'a." O ju tujar, tregtar, rritni çmimet për shokët e pejgamberit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që mos me mujt me blet ato. Faqad alimtu mali wa wafa'a dhimmati, sepse ju e dini pasuninë time dhe e dini që unë jam njëri fjalës. Fa ana daminun alla khasara aleikum. Unë kam u garantu çdo humbje juve, ama ju mos ju shet native, po shtojeni çmimin sa më shumë. Edhe kur kanë ardhur dikush për muslimanëve për më shku me ble, ato e kanë rrit çmimin derisa kanë pa përballueshme dhe ai është dashur me u kthy, është detyruar me u kthy në familjen e tij dhe me dëgju prapë peshkamën e fëmijëve. Edhe ato gjatë natës pastaj tregtarët kanë shkuar te Ebu Lehebi dhe Ebu Lehebi va ka kompenzuar atë që e kanë humbur prej kësaj tregtie. Andaj e sheh pse Allah subhanahu wa taala ka thonë tabbat yada Abi Lahabin wa tab.
Ebu Gjeheli armik i Allahut, tamam, nuk janë të folë, që ata ja kanë shumë i ashur, ama Ebu Lehebi tash i të folë për familjen taneve. Tamam, e din që je armik, je mushrik, ama këto është familja jote, kujt i t'ja bë këtë zullum? Familjarëve tu, fëmijët e cilit fis janë tu kajt, e atu një piskama. Familjarëve tu. Ama ai që ka që ishte i ashpër, andaj tha Allahu subhanahu wa ta'ala, tabbet yada abi lahabin wa tabb. Andaj do njëherë vëllezër, thisat që janë islam, ndaveç munën me has do njëherë prej armiqve më të mëdhej mi pas dikan që e kanë të afër. Andaj edhe rastisht edhe Allah azza wa jall e ka pru këtë shembull të Ebu Lehebit. Do të thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam ka pas axha mi po ka qenë më i ashpër për të edhe për familjarët e tij, ama ai nuk e ka lënë dinin e Allahut edhe parimet e tij. E treta, pe dobive, Allah nuk ka nevojë për një ushtri të madhe. Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë për ushtri të madhe. Allah azza wa jalla ndihmon fenë e tij me sebepe të vogla ose me sebepe dhe shkaqe të pa pritshme ose të pa parashikuara. Faraonin Allah azza wa jalla mbyti me ujë. Nemrudin Allahu subhanahu wa taala e mbyti me mushkonjën që kishin në tru. Jo dini, Nemrudi ka qenë për atyre që e ka sundu këtë botën. E ka sundu këtë botën. Dhe është ai i cili që thuhet në për Israilate, në për tefsire, se 400 vite ka sundu botën dhe ka bën zullum. Për arsye se është petparëve që është thirrë që mu adhuru ai si krijesë. Nemrudi. Nemrudi është me që ka bësh bisedu me Ibrahimin alayhis salam. Dhe i cili është krenu, është fri, tamam. Edhe Ibrahimi alayhis salam i ka thonë atij pasi që ka shpëtuar dhe ka bërë debatin që ka pas me ta, i ka thonë Nemrudi, Ibrahimi alayhis salam Nemrudit ka thonë Allah ka më dënu, ka më ta shlu dënimin me diçka që ti nuk e pret. Dhe ka shlu Allah azza wa jalla atij dhe ushtrisë tim mushkonjën, po njëra pi mushkojën nëpërmjet hunës i ka hinë tru dhe ka dal ja ka hangë trunin e tij derisa ai i ka urdhnu ato që i ka pas për rreth me godit në kokën e tij, që me ju qetësu dhimbja. Dhe më të mëshirshmit që kanë, më të dhimbshmit që i ka pas pi familjarëve janë kanë ato që me durrë kanë mshu në krye. Ndërsa tjerë kanë pas dhe thuhet që 400 vite kështu ka vazhduar. Do të thonë është aq vite sa ka pas zullum tok, as vite Allah azza wa jalla ka dënuar mushkonjën. Me një mushkonjë e ka nënçmuar. Edhe pse ti nuk e pret. Pra ndihma e Allahut azza wa jall nuk vjen çish e ke planifikuar ti dhe pika e pret ti. Për ka do Allah azza wa jall. Ajo letra ishte më rëndësinë e qabës, ku e di ke dikush që ka mu prish ajo, që ka mu hanga ajo. Ama Allah e qonë një insekt vogël, apo termitin, el arada, në arabisht shqip i thut nuk termit, që i ha drunin, e ha letrën, apo. E qonë që ata Allah azza që me hanga dhe me prish, sepse vën fitora pa të pika ti nuk e pret. Dhe nuk vjen fitora që çdo ti, po që çdo Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj Allah azza wa jalla nuk ka nevojë për ushtri të madhe. Po kur do me bë Allah azza wa jalla shlon edhe do një insekt të vogël, edhe do një mizë, edhe do një mushkonjë të vogël me zbatu e urdhën e tij. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Nuk e di ushtrinë e Allahut përveç Allahut, askush tjetër. Subhanahu wa ta'ala. Andaj do një herë dikush ta hap derën Allah subhanahu wa ta'ala dënera vëllezër të hap derën me dënjë njerë që ti nuk e pret. Ose ta largon dënjë zullum me dënjë njerë që ti nuk e pret. Se me duke thonë çka nuk të vjen ti ndihma dhe fitore Allah që çdon ti që e planifikon ti. Po ti ajo ti është me kërku ndihmën për Allah subhanahu wa ta'ala, me kërku Allah me të mbrojt pastaj qysh Allah e din subhanahu wa ta'ala. Me rëndësiti me kanë i lidh me Allahun xhalla xhelalu. Pra thelbi i kësaj dobie çka është? Besimtari duhet me lidh zemrën e tij me Allahun azza wa jall, jo me njerëz. Kur ta lidh me Allahun, Allah subhanahu wa taala ka më bashkë edhe njerëzit me kanë të lidhur me të. E katërta prej dobive është mos e nënvlerëso veprën e vogël, Hisham ibn Amri që ishte njëri prej atyre pesëve, radiallahu anhu, pastaj e pranon Islamin, që çoi këtë gjatë natës ushqim. Apo çka ka mujt me çu fshehur azi ushqim. Ajo është fjala për një fis, jo për një familje të vogël, 4-5 anëtarë, më tonë. Një fis është bojkotu, izoluar, ka mund është të minimu. Ama çfarë sa ka mujt kanë bë.
Ose ai tjetri ka thonë veç jam veç vetë se me kon kisha dal kisha fol. Ka thonë ani se ti mduhesh. Tamam? Domethënë ki ka ndiku diçka, ki ka bën një hap, ki ka thonë një fjalë, ki ka bën një qendrim dhe bojkoti ra pas disa viteve. Ishin sebeb çka? Ishin ja 5 mushrik. Asë kohë ishin mushrik apo. Po shumica e tyre domethënë vdiqën edhe në shirk, apo e nalën zullumin. E ti si besimtar mos e nënvlerëso të vogël, veprën e vogël ose fjalën e vogël, sepse Allah subhanahu wa taala mundet me të bëj sebeb ti me një fjalë të vogël ose me një vepër të vogël me bën punë të mëdha ose me hap derën për punë të mëdha, sikur se ndodhi edhe me këta që ishin prej mushrikëve. Pastaj lidhet edhe me dobin tjetër që është radhës e 5-ta, e që është mos e harro të mirën e dikujt që ta ka bën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë hadith: la yashkurullaha man la yashkurun nas. Nuk e falenderon Allahun ai i cili nuk i falenderon njerëzit. Ky hadith ka disa kuptime. Këtë hadith Sheikh Albani ka vlerësuar si sakt. Njëra prej kuptimeve të këtij hadithit është nuk e ka falendëruar Allahun ai i cili nuk i di me falendëruar njerëzit. Do të thonë çaj që është mos minjohës, nuk mundet me kon minjohës ndaj Allahut subhanallahu të mirave të tij. Tjetra është për dobive ose për kuptimeve të këtij hadithit është që nëse ti nuk di me falendëruar njerëzit, nuk ke me ditë me falendëruar Allahun, ose kuptim tjetër nuk ka me ta pranu Allahu falenderimin atij ndaj tij që e ke bëti. Nëse ti domethënë nuk di me falendëruar njerëzit, të mirat që jo kanë bërë që i ka bën Allahu shkak ato sebeb, sepse prapë Allahu është ai i cili ta ka bërë këtë mirë, po njerëzit i ka thënë si sebeb. Nëse ti nuk di këtë të mirë me u thonë njerëzve, ti nuk ke me ditë ose Allah nuk ka me ta pranu falenderimin që i ke me bëti ndaj Allahut. Pse përmendëm këtë hadith? Po pejgamberi alayhi salatu wasalam këtyre 5-ve nuk u harroi të mirën që u banën. Ai kujtohet. 5 veta ishin ata të cilët morën hapin edhe shkuan edhe deshtën me prish këta, po vetëm se Allah e kishte dërguar insekte paraprakisht. Amo shkuan u përballën edhe u konfrontuan me Ebu Xhehelin. Dhe thanë qysh mune jo, familjarët tonë janë pa ushqime, pa haje, pa tesha, jo mu knaq. Edhe dështën me marë iniciativën për me, shku edhe me grisat, atë letër, atë dokument, po Allah vetëm se kishu atë termitin. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Mut'im ibn Adi, që ishte njëri prej 5-ve, nuk ja harroi këta. Edhe që shka edhe në Buhari, kur janë zonë rob të Bedrit, disa prej mushrikëve në Bedr, në luftën e Bedrit, tha law kana al-Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani fi ha'ula'i natna la taraktuhum la. Tha nëse ishte kanë gjallë Mut'im ibn Adi dhe kishte më fol, Mut'im ibn Adi pak muj para se Bedrit ka ndrujet si mushrik. Ama ka njëri për 5-ve që i ka ndihmu, ose që i ka dalë krap pejgamberit alayhi salatu wasallam këtë rastin e bojkotit me shfuqizu. Thot nëse i shkon gjallë Mut'im ibn Adi, që kish vënë thot edhe më kish fol për këto robërit, mi liru, edhe papagesa kisha liru për ta. Bile në shprehje ka ardhur këto qelpsinat ose ngordhsinat, edhe pse kanë gjallë ata. Ose thuhet me një transmetim ose me një kuptim të hadithit tjetër, e ka pasur për qëllim për ata që kanë ndruar jetë, domethënë kanë vdek prej mushrikëve, që më odërzu trupat e tyre, thotë nëse kish kanë gjallë Mut'im ibn Adi dhe kish thonë na jepni ato trupat, thonë unë thotë kisha dhënë pak unë far kompenzim. Ose rast tjetër, domethënë ka thirrë një thirrës në Bedër dhe ka thonë leysa ahadun min al-qawmi illa Abul Bakhtari faman kana asarahu falyukhalli sabilahu fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad amana. Thotë nuk është sot për e mushrikëve asnjëri i sigurt përveç Abul Bakhtari. Për arsye se thot kush e ka zonë në rrobat tanë ta liroje se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka shlu dorë për ta ose e ka garantuar ata. Kush ishte Abul Bakhtari? Ishte njëri prej 5-ve. Mi po kur shkojnë e kërkojnë e shohin se ka ndruar jetë. Si mushrik, nga ka pala e mushrikëve. A më thot nëse i kish zonë dikush rob, e kish liru pejgamberi alayhi salatu veç për arsye të asaj të mire që ka vënë kohën e bojkotit. E gjashta për dobive vëllazër, domethënë 5-ta ishte që mos me harru të mirën që ta ka bën dikush. Pejgamberi alayhi salatu so ka harru mushrikëve, mos flasin për dikën që me muslimanë. E gjashta, çdo sakrificë e ka vlerën e vet. Domethënë Abu Talibi e ndihmoi pejgamberin alayhi salatu wasallam me mbrojtje. Hatixha radhiyallahu anha e mbrojti me pasuri.
Saadi radiallahu anhu pa dhe sahabët tjerë e ndihmuan fejnë Allahut me barkun bosh. Edhe me barkun bosh e ndihmoj kafeja. Apo Hisham ibn Amri, i cili ishte nga ana mushrikëve atëherë, ndihmoi duke i çut disa deve, domethënë fshehur razi për me shtim me ushqim. Andaj Allahu subhanahu wa taala nuk e humb asnjë vepër të mirë që ka bëu dikush. Që thot Allah, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah nuk e humb dikush që bën mirë. Nuk ja humb Allahu azza wa jalla asnjë. Ati që bën mirë. Allah nuk e humb Ebu Talibit, i cili vdiq si mushrik, që nuk i kam i bën dobi në ahiret vetëse për me alesu dënimin, apo. Që ke mbrojtje që e ka bën te pejgamberi alayhis salam, ndikoj që ai pastaj mos më humb Allahu atij. E çish mos më humb, ai nuk mundet me shpëtu, por asoj se vdes si mushrik. Ama Abbasin kur e kanë vet radiallahu anhu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka thënë ja Rasulullah, hal nafa'ta Abu Talibin bi shay? Ai ke bën dobi diçka Abu Talibit, sa i të kanë ndihmu, edhe është hidhru për ti. Thot naam huwa fi dahdahi min nar. Po thot është në dënimin më të lehtë. Wala ula ana la kana fi ad-darki al-asfali min an-nar. Mësi shakon i shkon dënimin më të rënd. Do thoni ka bën dobi. Nuk e ka shpëtu, ama ja ka letu dënimin. Hatijës radama e bani dobi që e mirë që ja bani, që i dul në krapë nga berit a.s. E bani dobi, apo. Dhe Gjibrili a.s. edhe e përgëzoj me shtëpi në xhenet, në cilën shtëpi nuk ka, domethënë pa zhurmë dhe pa lodhje. Gjithashtu edhe sahabët tjerë. Andaj çdo sakrificë, domethënë Allahu subhanahu wa taala çdo vepër të mirë nuk ta humb. E shtata për dobive, argumentet e qarta nuk i bojnë dobi njeriut që është njeri i epshit. Ato mushrikët nuk është se s'kan pa argumente. Nuk është se s'kan qenë dëshmitar të mrekullive. Do thonë për shohim mrekullit para sive të veta, se ka hyrë një tërmet dhe për informon pejgamberi alayhi salatu sallam nëpërmjet shpalljes dhe pastaj nëpërmjet Ebu Talibit që ka hyrë një tërmet dhe ka shfuqizuar, ka prishat letrën që e keni shkruajtur ju. As ka pas leje kurkush për me hi. Ka e diti pejgamberi alayhi salatu sallam. Ndërsa kanë i bojkotuar në grikën e Ebu Talibit. Do më thonë është mrekullia, më të shka thanë? Thanë seher është, magji është. Pse se zemra është ajo e cila vendos që shme pa argumentin, apo që shme lezu argumentin, edhe mrekullin, ose faktin. Që nuk është që ju ka mungu atimve argumentin, po është, janë ka njerëzit të jepshit, njerëzit të interesit, andaj, edhe nuk i ka pas të qartat që është kanë e qartë, vetëm se. Nuk i ka pas qartë atë që kanë vetëm se e qartë, andaj vëllezër. Por arsye se kanë qenë njerëz të jepshit, njerëz të interesit, njerëz mendjemdhej, do të thonë i kam shel vesht, i kam shel sindet vërtetës, edhe argumenteve që i kam pa. E teta vëllezër, shpallja e Kur'anit gjatë kësaj periudhe ka shërbyer si ushqim i shpirtit për muslimanët. Domthonë, gjatë këtyre 3 viteve trupat e besimtarëve muslimanëve ishin privu nga ushqimi, haja dhe pija, ama Allah azza wa jalla kishte begatuar me një ushqim qiellor, që ishte imani dhe libri i Kur'anit. Andaj gjatë kësaj periudhe kanë zbrit disa sure që Allah subhanahu wa taala ka treguar tregimet e pejgamberëve të ndryshëm që kanë bërë sahabë. Në veçantë gjatë kësaj periudhe ka zbrit sura Yusuf. Ka zbrit sura Yusuf gjatë kësaj periudhe të bojkotit me i treguar Allah subhanahu wa taala sahabëve që mos keni gale se ka pas edhe pejgamber para juve që të afërmit e tyre i kanë bojkotuar. Bile kanë dashur me i vrarë me mit, i kanë hudhur në pus, i kanë shit për pak parë. Pastaj janë burgos. E janë ba, amon, a e kanë shlu, se kanë shlu. A kanë lëshu për nga parime, si kanë lëshu për nga parime. Qish ishte fundit timve? Allah vetë e tregon surën Jusuf. Fundin e Jusufit a.s. dhe fundin e kundërshtarëve të Jusufit a.s. Mi tregu sahabëve që edhe jo keni me dalë për kësajnë, edhe keni me dalë fitimtar me lejnë Allah, nëse rini ashtu që shkanet Jusufi a.s. po dhe pejgamberët tjerë. Edhe fundit vëllezër për dobive, është se dokumenti padrejtësisë çdo herë ka më ra. Domethënë në këtë rast Allah subhanahu wa taala shfuqizon nëpërmjet një insekti të vogël, sepse Allah ka dhënë premtim se ka më inxjer nga ndihmtar besimtarët. Apo inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Do të ne kemi ndihmu pejgamberët tonë dhe ata që janë pasuesit e tyre, këtë dunjë pa edhe në ditë ku ka më dëshmitare. Ata e varën, domethënë mushrikët e varën fletën qabe, ama Allah azza wa jalla çoi në insekt.
ata dështe me ulme në çmu me izolu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allah e ngriti. Ngriti wa rafa'na laka dhikrak, ta kina ngrit në emrin tan. Ko është sot dokumenti i Kurajshve? Ka hub. Amo ko është çaj emri i atij që dështen me nënshmu ata, bile dhe i kanë thonë Mudhammam, jo Muhammed. Do të thonë është në ezan, është namaz, është në zemrën e çdo besimtarit, përmendet çdo kohë, apo? Sepse Allah subhanahu wa taala galibun ala amri. Wa rafa'na laka dhikrak. Andaj ata mendon që me këtë fletë kanë menol davetin, ama domethënë fleta u hangër e u hub, ama daveti vazhdoi. Andaj ata harun se emri Allah nuk mundet me kon bashkë me një fletë kur është zullumi. Andaj shumica e ulemave të sirës o lezek përmendin çat version që kemi përmend deri vetëm se që është se ka ardhur insekti, termiti dhe ka hangër çdo gjë përveç emrit Allahut. Bismikallahum. Po disa prej ulemave tjerë të sirës gjithashtu përmendin se e ka hangër çdo emër të Allahut dhe i kalon pjesa tjera. Çdo njëna prej këtyre versioneve e ka diçka të përbashkët, çka? Se nuk mundet me kon me një letër emri Allahut edhe zullumi. Nuk mundet, nuk shkon. Andaj sikur se Allah subhanahu wa taala po i thot këtyre mushrikëve, këtyre zullumçarëve, domethënë zullumi mundet më shujt me një letër, ama nuk mundet me met për gjithmonë. Andaj emri jem jet për gjithmonë. Për çfarë e ka fshin njërin prej tyre. Andaj për fund vëllezër, bojkoti kallzoi se tauhidi është shumë i shtrenjtë, është shumë i rëndësishëm. Andaj kurreshët deshin të detyrojnë muslimanët ta lënë fen, qoftë për mesurisë ose izolimit, ama besimtarët u treguan se po ushqimi është shumë më rëndësi, familja është shumë më rëndësi, buka është shumë më rëndësi, siguria është shumë më rëndësi, ama tauhidi i Allahut, besimi në Allahun azza wa jall shumë më rëndësi se çdo gjë. Andaj çndrun së tek në ata lutim Allahun azza wa jall që edhe neve Allahu të na shton imanin dhe të na ruan atë derisa ta takojmë atë subhanahu wa taala dhe të na japë durim dhe sabër në çdo sprovë dhe të lashe të kësaj dunjaje. Wallahu ta'ala alam, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.